Nëse ka diturinë falcë, sa ka dy diturie, diturie në gumë, diturie në zemër. E për nga me ka për dua, Allahum një eseluke ilmë në nafja, o Zotë për pluta më ndonë diturit dobishëm. Ka për, ka kukun brojtet e Zotën nga diturie pa dobishëm. Allahum me inja u dhubi kemi në ilmë në lajën fa, o Zotë më ruaj nga diturie që s'ka dobi. Son në informacionit, më shëllat që fa informacionit, që të bën dobija jo? Ke diturie, du të më të avancuti me hecë për para, i sjelëshëm, i morarëshëm. Me pas frikë Allahun, më kanë mirë menonën, çfarë dituria ja? Vetëm informacione, a me tregu njerëzve. Ndërsa e dituria, ti ki qalu, ki ngec mas, ki stagnu. Dituria pa dobishëm, lutë Zotin, o Zot më barë rëst diturit të dobishëm. E dituria cila më ndje, a më manifeston një përkthej, këtë punë në jetën e përditshme. Dituria që s'ka dobi është e guës, që nuk depërton te këtu është. Për të cilën pejgamberi sa më ka përmend, janë një kategori njerëz që janë havariç. Ata në rebela. Ata ka thonë këta njerës, këshëre, si ka tërgu sa të mbilin më anën formale, që kjo është ruan i mirë, kujdes, rëzik, ka kanë kanceri madhë. Ka thonë për khavarijët, për nga me thonë kanë ju e sabët, ju sabët, mi shikuat grupin e devijuar, khavarijë, mi shikuat që farë i batit i banë, ju këtë me thonë, ku është për bashkë me na? Ty nëse i folë, 8 rëqatë, a i folë, 4 rëqatë. Thotë, kur ta shenit farë i batit, këni më nëshubi i batit e juve, sahabi ka thonë. Kur ta shenit se që farë atëgjërimi bën ata, kur kun juve. A, mirë po njësa nga thonë. Ata dhe lexojnë Kuranin. Po Kuranin që lexojnë nuk e depërtojnë vetëm të nga bxeli fytët. E kanë vetëm e gojnë, jo me zemër. Se tu dhe depërtu kjo. Hapi gojnë mërtën. Nëse nuk e depërtojnë për djava, dhe me depërtu e në gjake, stomake, në pra ato organet, e, me sjetat efektin, me dhëndat, me reflektu. E, havarit, lexojnë Kuranin, nuk ju depërtojnë vetëm se të fitë, runu. Këto mirë e vishë manët të jashtën. Runu, mërë me pas shokë, mërë me pas mikë, mërë runu. Mirë në manën në mbrenqën, me sinqertetin. Sinqertetin e shpatë. I prejnë, e lanë atë keqën edhe me të mira. Andaj thuët, a e shka batë për Allah, mbetët. A e shka batë për njerëzi, tretët. Shkrijet, nuk mbetë. Ma keni lillaj, dhe me vatë të salë. A e shka batë për irë të Zotit, e ka ymën e gatë dhe projekti kur nuk e s'ka dhe në fati. A e shka batë, jo për irë të Zotit, për prapavije, interesat tjera, e ka ymën e shkurtë dhe nuk ka bereqet. Vjen vishë për Ramazan, mas Ramazan s'vjen. Vjen gjami se të martohet, se të martohet, mas e shesyt gjami. Vjen gjami për me taku një biznismen, mi amardhe një pare, pas e kur se shesyt atina. E merë veshki se për shka e ka pas qëllimin. Shfaqet, nuk i zgatë shumë, e vjerë,